Dhe ja ku jam tek Ama Cafe, në këndin e Ama Cafe, sepse po bëj kafe, më kërkuan zonja Vjollca me Xhenin gjatë publicitetit, ta pim një kafe, dhe në fakt me të drejt duhet nisur me shijen e mirë të Ama Cafe, Moka, si që ju e keni parë, ne kemi sjell gjatë gjithë kësaj periudhe, këtë kafe, Ama Cafe, Moka. Vetëm pas pak, do t'i vendos në filxhan e do t'ju ajap vajzave t'i konsumojnë. Ndërko, do ishte shumë mirë t'apinim një kafe. Po, sigurisht, do t'a sa të bëhet gati e sillun. Ndërko, të nxera bëri sinjalin dhe unë do t'a fik të kansë. Në regull. Edhe jemi në regull, do t'dali avulli vede. Në fund fare, do t'a servirim. Do të shtypim që tjetër për avullin? Po, pra, t'ja apim avullin. T'ja nxerim avullin, në regull, t'ja nxerim avullin, po... Ne do të talinim pak, po ja nxjerrim. Po hiqe pra dorë. Do të thotë se kam bërë unë, po nuk e di, mund ta kem nxjerrim. Jo. Se ideja është ose del vet kur e lë pak minuta, ose me valvul del e nxjerr ti si thua. Po, më mirë për ne domethënë. Në shtëpi lëreni testojeni ashtu. Se do ta lëm edhe pak me kapak hapur që të traset ai salca në fund lëngu i vet. Perfekt. Mirë. Keni bërë gati edhe mjetet që ju duen për pancake-ët me gjizë dhe me boronica, këtë shije do të kenë, ose po, si petula amerikane, si që ndryshe pancake-ët në Shqipë. Do të na duhet, do të na duhen dy vezë, kemi vezën ovital, do të na duhet gjizë pa krip, do të na duhet pak mjalt, fryrës për ëmbëlsirat, boronicë, mjell, qumësht dhe pak margarinë. Të gjitha këto i kemi nxjerrë përbërësit mbi tavolinë. Ajo që ne do të bëjmë është që të gjithë përbërësit e lëngshëm, pra gjizën, mjaltin, qumshtin, margarinën, do t'i hedhim te gota e Nutribullet dhe do të bëjmë një masë homogjene kremoze. Dhe më pas mjellin dhe boronicat do t'i përzijem me tel dore në një tas. Jo më kot kemi zgjedhur të përdorim sot Nutribullet nga Interesante Albania, sepse sapo janë postuar ofertat, vinë në çmime fantastike. Vjen modeli që ka qenë munges për një kohë shumë të gjatë 500 watt, që unë kam mbi tavolinë me dy gota, që shikoni këtu. Vjen modeli 600 watt, që është po njësoj nga gota, thjesht ka pak më shumë fuqi, dhe është dhe Nutribullet Baby, që e kemi dhe atë mbi tavolinë. Unë këtë po shihja, nuk e kisha për nga afër, vetëm në Instagram. Mirë Nutribullet që nga super i lezetshëm, shikojeni pak. Po këto çfarë janë, s'po e kuptoj. Këto janë kontenitor, të cilët kanë edhe datën këtu, e shikon datën lëviz 31-20, po, datat, që ti bën një përgatitje për fëmijën të gota e madhe dhe e nda në kontenitor të vegjel, për shembul supën me karot, ose me diçka tjetër, me bizele, e nda në dhe e përdor gjatë javës. Pra nuk gatuan për ditë, se për bebet e vogla, e mira është që ta kenë, do me thënë, si që ja bëjde unë qunit, jo për ditë e njëti në shqim të ndryshme, dhe e mirë një nga këto, ja hedhë supës që ke bërë, për shembu. Mirë, shumë. Shumë janë, shumë interesante. Për një muaj, bëjmë 6 muaj, është neve. A, filon një shqimi, fix fare. Këtu që do më duhet edhe muaj një produkt si kjo. Mamat, vëmëndje. Në regull. A, të theme dhe diçka tjetër, se më mbetët pastaj lajmi i mirë i ditës së sotme. Kuici që do të luajmë, pa njoftuar, pa dhënë, pas pak ne do të luajmë së bashku dhe do të fitoni një dhuratë që është grirësia e inoxit që kemi sjell herë pas here nga Interesante Albania. Dhe do ta shihni për pak dhe pyetja lidhet me tenxheren LD Premium, meqense me atë po gatuajmë. Sa të vëmendshëm keni qenë gjatë gjithë këtyre episodeve, për të kuptuar përdorimin e tenxheres, do ta testojmë pas pak, do ta provojmë pas pak, sepse pyetja lidhet me tenxheren LD Premium. Shumë mirë. Tani, ajo që vëra unë është që hoqa kofshët e pulës që lëngu të trashet në pjesën e mbetur të kazanit. Ajo pra vetë lëngu i pulës, është salca e sojës dhe reçeli. Shqo që do t'alëm deri sa ne të përgatisim pancake dhe në fund do t'bëjmë servirje në dy kofsha pulle me pak salë sipër. Do t'alëm ke sote, e? Po, e kemi lënë në sote dhe ajo bën piksjen vetë. Dhe do t'filoj me njëherë nga puna. Hapim gotën e madhe të Nutribullet që është 700 ml dhe do t'hedhim dy vezë. Një vez, halim deri zonja Vjollca. Dy vez, do të hedhim gjizën. Gjiza përdoret si bazë shpesher në të tila receta për t'i dhënë më shumë vlera ushqimit, pra jep shumë protein.
sepse ka protein. Gjitha pa diskutim, pa kripë, pa? Pa kripë, pa kripë, po. Ose mund të deri kopë. Gjizën, do të hedhim mjaltin për ëmbëlsirë, si që shikoni, nuk kemi sheqer mbi tavolin. Nuk do të përdorim sheqer sot. Do të hedhim 2 lukë qumësht. Tani tek qumshi në fund fare, kur të bëjmë brumin në tas që do të apërzijem me mjelin, aty do të ashojmë dhe mansin e vezve, pra dhe pak me sy pjesën e trashësis. Do të ashojmë bashkë. Dhe i hodhëm të gjithë për bërësit, boronicën, edhe kemi dhe margarinën. Margarina duhet e zbutur, 1 lugë gjelle. Për të dhe në të shien dhe kremozitetin dhe bucin që i duhet pancakes. Me vitam e cilë është e pasur edhe me omega 3, si dhe me vitaminat A, D dhe E. Shumë e shishme, mbi të gjitha, 100% bimore. Ajo që do të bëjmë tani, e kemi vendosur në prizë dhe do të mbajmë shtypur vetëm pak sekonda. Masa homogene u bë, e bëjmë edhe një 2 sekondë. Ka që ishte. Nutribullet ka këtë gotën e madhe që bën një brumrat të ndryshëm si tani, ka dhe këtë të voglën që e merni dhe me vete sepse ka kapakun tek 500 watt, modeli 500 watt, dhe bën edhe porciona edhe për fëmijët, ose një smoothie, ose një grirje të shpejt për perime, për smoothie. Në varësi të sasis, ashtu është. Në varësi të sasis, ju jep shumë komoditet në përdorim. E heqim sepse mbaruam për momentin. Ofertat i gjejmë edhe në Instagram? I gjejmë në Instagram, në faqen e Instagramit, sepse çmimet janë postuar sot, asun akoma nuk i kam suar, po nuk kanë qenë ndonjëherë akoma kaq lirë, domethënë çmimet. Kështu që nxitoni të bëni tuajat, janë 3 modele, 500 watt, 600 watt dhe Nutribullet Baby. Për bebat. Kjo është masa homogjene. Tani këtu do të shtojmë miellin. Do të shtojmë 120 gram mjell, unë e kam shumë kolaj, sepse kam edhe vizimin këtu të paketimi, por edhe me lugë, pra, ja, ta këthejmë. Paketimin blu të mjellit Ola. Po, është për gjdo përdorim ajo që ne do të përdorim sot, dhe unë do të shikoj që do të hedhim 120 gram. Mesatarisht? Do 6 lugë. Po. 6 lugë të mbushura. Ka që është një lugë 20 gram, nëse është luga me maj, shkon ke 25 qe. Tani, ne bëm me lugë komplet pjesën e hedhis, do t'i hedhim dhe fryrësim për ëmbëlsira mbi mjell, dhe do t'bëjmë përzirjen. Tani, këtu varet pak dhe nga lagështia e vezve, është ajo që ju thash, dhe mund të luajmë pak me mjellin, pak më pak, ose pak më shumë, ose me qumështin. Dhe regulojmë me qumësht. Duhet jetë një masë që të mbetet pak, sepse do të hedhim, do të... Mendoj që do pak shumë. Po, do pak, do pak. Ta shëjmë avash-avash, për prase këtu atë që. Duhet jetë pak a shumë e ujshme, jo... Duhet dhe të qëndroj pak, jo shumë e ujshme, që kur ta pjekim në tigan, të ruaj formën. Mirë, atërshojmë pak për bërësit bashkë të kësa Gjeni trazon brumin që do të nënduhet për pancake-ët. Mbaj me dorë. Dhe ju ndërkohë mos harroni, bëni gati telefon nësë, do të fitonit grirësën e inoxit kush ka plinjen edhe kush gjenë për gjigjen e sakë, të pyrja shumë e thjeshtë. Pancake me boronicë dhe gjizë, thënë ndryshe petula amerikane, nëse doni në Shqipë. Kemi 120 gram gjizë pa kripë, 2 vezë, 2 lukë gjelle qumësht, 1 lukë gjelle gjalpë të shkrirë ose si që përdorëm ne margarinën është shkëllqyëshëm, 1 lukë gjelle mjaltë, 120 gram mjellë, prafërsisht një kupë, kemi 1 lukë e gjysëm qaj fryrës ëmbëlsirash dhe boronica për shije shumë të mirë, po edhe për vlera. Kështu pra si që patë, një nga përbërësit ishte vitam, por jo vetëm, kishim edhe vezët o vital, ata vitam. Vezët janë gjithmonë numri 1 në çdo recetë kur ato përdoren veçanërisht për kekët, për pancake, për ëmbëlsirat e kësaj natyre me brumë. Dhe
mielli për çdo përdorim. Pra këto ishin disa nga produktet kryesore të kësaj recete, të cilat ju tani më e dini që ne kemi të cilësisë më të mirë dhe duhet realisht të fiksoni teksa ne i përdorim. Tani ju ofroj edhe kafen se është bërë gati, ëh? Po. Ja. Kam hequr unë se vloj gjatë kohës që po përgatisni brumin. Shtuam edhe dy lugë gjelle qumësht me zonjën Vjollca, sepse varet edhe nga, përveç vezve, edhe nga gjiza, se çfarë lagështie ka dhe gjiza. Do t'ja hedhim dhe boronicat, dhe ndërkohë kemi ndezur dhe tiganin të ngrohet. Ja, ku i ke. Po njëherë aroma e kafes, shumë fantastike. Ta nxjerr gjumin edhe aroma, pa arritur te pirja. Faleminderit Katerina. Ju po falenderoj, po këto mo po ma moka është dhe mo më pëlqen shumë. Të them mamzin jetën, jo, po ma përgdhelin jetën duke nga një kafe. Nga një moka. Ka ndryshuar në fakt një pjesë e mirë këtu nga stafi, se ndiqnin po të njëjtën shije, kishin ekspresin të preferuar, po nga që filluan përdorim moka ne këtu, e provojnë, se normalisht ajo aroma të ngacmon. Hajt për bje dhe unë thot njëri, hajt për bje dhe unë thot tjetëri dhe si përfundim thonë po që nga shumë e mirë moka, edhe realisht është pëlqyer shumë. Edhe nga të ftuarit në studiot kur dëshirojnë që të pinë një kafe, ne u propozojmë gjithmonë ta konsumojnë këtu në shije shtëpie dhe ta shijojnë edhe bisedën atë rast. Mirë, receta e parë është pjesa e salcës duke përfunduar trashjen e saj. Ndërkohë pancake-ët sa të ndë e tiganin. Ka mirë, shikoj, zonë vetë si të duke ty. Ka dy veta si për kokës. Tani, brumit, do t'i shtojmë edhe boronicat e freskëta. Unë kam boronicat e egrë këtu, dhe nuk doja që ta grija në blender, jo se blenderi nuk e bën fantastik, por këshu ka një tjetër kur e konsumon pastaj. E mbetet edhe bukur në pamje. Mbetet edhe bukur, plus që ngjyrën që lëshojnë këto boronicat e egra, nuk e ka asnjë boronicë. Dhe kanë dhe sezonin, paka shumë që i marim tani, blejmë, i ruajmë në ngrirje. Po, kam parë madje dhe video që i krahasojnë. Sa po kam baruar? Sa po kam baruar dhe unë i kam ruajtur në ngrirje, qese qese me këto të finës ushqimeve, edhe ja bëj edhe çunave smoothie me kosme për bërje të ndryshme. Ndërkohë kemi vënë tiganin, është në temperaturë... Mësë dhëtë pak më lartë, apo e ke lënë vetë të gjashta? Ja, vëmë të shtata. E që të marë pak nxehtësi. Po 7.5, tek afër maksimales dhe do ta luajm me margarin, me një furqë, pjesën e poshtme. Vetëm pak, pra jo ta hedhim copë me një furqë, që të mos ngjisin në pjesën e poshtme dhe aroma që jep margarina është shumë e mirë. I duhet krepave, pancakes që ne bëjmë, të gjitha e duan. Dhe me një garuzhë të vogël, ose me një masë, ose luga kulore, çfarë të keni ju, nuk është problem fare, do t'i hedhim këtu, masa-masa që të bëjmë disa. Mendoj se është nxehur mjaftueshëm. Shumë mirë. Edhe boronica që ndronë bukur edhe... në momentin që konsumon e dalonat të kokrën vjollës. Duhet i kthemi të marrë një spatull, një spatullën pastaj, për të kthyer në anën tjetër. Mirë. Edhe në anën tjetër. Dy receta super të mira, super të shijshme, do t'i gjeni edhe në rrjetet sociale që t'i provoni, t'i shijoni me fëmijët tuaj, me familjen tuaj. Gjithashtu dhe produktet në ofertë mos harroni. Ne përdorim edhe LD Premium që është 9000 lekë të reja, edhe Nutri Bullet, të cilin e gjeni po ashtu në çmim ofertë së bashku me të tjerat, modelet e tjera Nutri Bullet. Tek interesante Albania, janë postuar sot së bashku me çmimet. Oferta, do i themi? Po, i kam këtu përpara, kështu që atëherë, modeli që unë përdora është 60.000 lekë të vjetra në ofertë, pra modeli 500 watt, mund të grini edhe frutat e thata, akullin, supat kremoze për fëmijë, mjafton të mos jenë të nxehta nga vala, mund të ngrohta mund të jenë, por jo të nxehta. Gjithashtu kemi variantin 600 watt, që është e njëjta gjë, dhe si thik është me 6 tehe e njëjta gjë, thjesht ka pak më shumë fuqi, dhe vjen në çmimin 75.000 lekë të vjetra. Fantastike, dhe ky ka qenë 120 çmim fillestar dhe është 75.000 lekë. Dhe vjen edhe varianti Nutri Bullet Baby që është 65.000 lekë. Nga 100.000 lekë që është shitur në çmim normal, 65.000 lekë. Pra 60, 75 dhe 65 baby. Kështu që komplet me gjithë kontenerët. Me të gjithë, po, me të gjithë aksesorët që kanë mbi tavolinë, ju mbetet vetëm t'i bëni tuajat dhe është fantastike fare.
Perfekt. Këto çmime deri në datën 30 shtator. Deri në 30 shtator, deri në ditën e fundit të këtij muaji, telefononi në 069-944-2425. Është momenti ta bëni tani telefonatën, sepse kur janë këto ofertat, reduktohet sasia ndjeshëm edhe mund të mbeteni në fund pa gjë. Është vërtet ulje e madhe, ju e bëni dhe vetë diferencën, se të mos i merrni nëse janë produkte që ju duhet, që keni kohë që po mendoni t'i blini dhe t'i jashtoni kuzhinës tuaj për më shumë lehtësi në përditshmëri. Do bëjmë gjë tjetër këtu? Jemi okay? Avash, ja ta shohim pak. Konsistencën, ka filluar të trashet, është mirë fare. Do t'a fikim se dhe ftoja, do t'a trashi pak vetë. E regulon më mirë akoma. Do t'a fikim të në butonin cancel. Në regull. Edhe do në mbetet vetëm të servim. Shikoj dhe njërë zonja Vjolsa. Mirë. Ne do të luajmë gjithashtu, a? Për mua. Po, elëm edhe një 5 minutë pa tjetër. Kemi kohë, Katerina, për të pa tjetër. Po, kemi pjotë. Do dhe pak, se gelatina do tjeti qikësi më e trash. Do t'i vendosësh më një shrat këtu? Brënda, pa ja? Jo. Jam bërë ato. Do t'ja edhe shqipër. Kanë marrë dëshien, do t'ja edhe mësipër si salcë. Edhe mund t'i lëm në salcë, kur nuk e konsumam në moment, mund t'i lëm dhe aty, nuk ka asë një problem. Thjesht ne do t'a servirim. Në momentin që këto pancakes fillojnë bëjnë si bulza, vrimat të vogla në si përfaqe, të regojnë që duhet këthyre në anën tjetër. Do të presim edhe pak fare. Ja, këj pari filloj, këj që hodhëm të parim, po. Unë ndërkom, mund të presë telefonata për kuicin. Pas tjetër, Katerina, ndërkom që ne pjekim ja 4-5 që t'i vëmë këshu njërin bi tjetërin, të na duke më bukur. Perfekt. Edhe i servirim këndshëm. Êshtë momenti të luajmë. Keni shënë të vëmëndë që mjaftueshëm me të gjitha shpjegimet që ne kemi bërë, ne shojmë bashkë, presim telefonatat për të fituar grirësen e inoxit. Momentit të luajmë, ju e dini tani më numri telefonit është me njëherë në ekran do të vendoset, e keni mësuar, oh e paskë, sa mirë keni mësuar për mëndësh numrin. Presim telefonatën e parë. Mirë mëngjes, Katerina. Mirë mëngjes, mirë se erë, dhe me kë flasim? Me Donën. Dona nga në merë? Nga Tirana. Nga Tirana, falem derit shumë, jenë ndjekë se regull të programit, pësoj? Gëzdohem. Jam në punë pas ditë, kështë që ju ndjekë. O, perfekt, perfekt. Atëherë, pyetja që ne kemi zgjedhur, nëse ti e gjenë, merë grirësën e inoxit. Ka të bëjë kjo pyetje me LD Premium. Cili është programi që ne vendosim për skuqje? E kam dje kur e ka reklamuar dhe jo e interesantë të benja, por... Gjeni, po. Se ke fiksuar? Jo, e nga troj nga që është shumë funksionë, prandaj. Jo, po kjo është që e përdorim gjithmonë, ma dje është akoma aktive. Skuqje, besoj frajer du tjetë, dhe mund frajer. Si ishte? Frajer, në skuqje. Jo, jo, zemër, jo, nuk shuhet ashtu. Të falenderoj shumë që more. Presim një tjetër telefonat, tani që e mësuat pyetjen me sigurit të ta keni më të thjesht për ta gjetur përgjigjen. Është shumë thjesht. Ne nuk bëjmë asë njëherë pyetjit të vështira, se ka një gjë, ka një sfid më vete për të kapur linjen, sa fillojnë edhe në ankohen disa, o, po unë mora, gjitha të erë, po që të bëjmë ne? Për shëndetje. Shëndetje, mirë më gjesi. Mirë se erdhët, me kë flasim. Me Elsa nga Pogradeci. Elsa nga Pogradeci. Kemi folur për sëri bashkë herë tjetër? Po. Ha, si e sot, si e zgjuar sot? Mirë, juve si e një këdhirë sot? Mirë. Bebushat, mirë i ke? Mirë janë, mirë, falemderit. Falemderit shumë që pyesni. Elsa, pyetja për LD Premium. Është, cili është programi që ne përdorim për kaordisje, për skuqje? Si e ka emrin ai butoni që unë shtyp në fillim? Butoni on? Jo, nuk quhet on. Më vjen shumë keq. Elsa, pse Elsa? Atëherë, shkojmë dhe një tjetër telefonat. Gjeni. Unë që e shpjegoj, ti e shpjegoj. Unë që lasë mund aty në Instagram e në të zonja Vjolsa e kavërdisni. E vetëmja që ka kavërdisjen është kjo nga multikukerat, nuk e ditë. Êshtë butoni i vetëm që ne përdorim gjithmoni njëti. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, me këflasim. Po ndimon një qik. Që e mori? Ori nga në merë?
Nga Tirana. Nga Tirana. Ori, shpresoj ta dish ti përgjigjen e saktë se sot e. Përgjigja e saktë është sot e. Faleminderit shumë, shumë shumë. Bravo, Grirsa. Grirsa Inoxit është e jotja, dhurata që vjen ja i butoni aty sot e. Sot e që e kemi ky... në punë aktualisht, sepse po ka po trashim salcën e kofshave të pulës dhe kjo është Grirsa që ke fituar. Jeta marrun. Katerin. Ta marrun afër. Se Ori ka fituar një dhuratë me një telefonat të thjesht, të pyetje të thjesht gjithashtu. Ta gëzosh e dashur. Faleminderit ty që na ndjek. Edhe ti faleminderit shumë. Mfal. Mhm. Kur kjo luga të vishet mirë, atë është fikse, po. Haq edhe 2 minuta është shkëlqyer. Ta kthej zonja Vjollca këtë se ka kruar, ka krijuar. Ajo po vërtet që të kthehet. Ka krijuar pulzë. Pritë edhe çik. Edhe pak gjallë, por e them, e mira është që pa margarinë se. Ka gjë, aty janë. Jo, kjo është më shëndetshme. Edhe aroma, ja, bucia që i jep. Po. E kemi ullë në temperaturë mesatare. Të, nëjse, këto bëjnë qikësi më të erta. Po. Po kështu pishen ato edhe nga edhe nga boronica kanë pak ngjyrë. Po, bucia që kanë. Po. Shi. Shumë të mira. Sa të buta për sandal. Shumë e mirë duket. Tani ti mos ta provoko. Ta kapi kamera nga afër. Jo, do ta hanj këtu live, po do mbahem. Po do ta hash live ata. Ja, me fasting domethën han orën 2. U, aq vonë e hap? Haq vonë Katerina se ç'të bën. Po pse deri në 2, jo 12 për shembull, paktën çik më shpejt. Po sepse varet kur e mbyll darë. A, e ke mbyll vonë, po gjeni nuk duhet mbyllur vonë, kur e ke mbyllur? Po nga ora 7:30, 8 kështu. Okej. Okay. Është normal, shtata është okej. Sa lodhesh për ta mbajtur këtë regjim, sa të mundon? Në fakt kur lodhem shumë edhe me çunat, kështu nuk më bie mendja fare për dietë, e kupton? Si thua se pi dhe ndonjë gjë që s'duhet pir, ha dhe ndonjë gjë që s'duhet ngrë. Me një fjalë më kapon. Njerëz jemi tani, kupton? Nuk mundohem që të ha shëndetshëm. Prandaj edhe këto receta që gjej, po ta vini re, do me thënë i gjej këshu, jo po buk me thjerëza javën e kaluar, vetëm të këto më shkon syri, nuk më shkon të këto me shumë shëqerë. Shtyrë në regjimin të ndushimor të një, të gjë që është po që pak tjetër, kalori. Sigurisht që nga merë mali për mbëlsira, për akullore, për ndojnë gjë, tani... A, unë për dje, në ngra pizza. Po, fike tani letë... Se kur të ftohet atë prashat akoma më. Nuk isha gatuar asgjë për dark, autor i dashur, nuk isha për dark. Doja i mora pica. Edhe për dark. Kost, kost, zot i madh. Kost, kë kosti. Kë kosti me tërshër që o zot, ngjela duke ngrët kost me tërshër. Dhe po e bëj pushim do njëra nga kosti. E bëm pushim do njëra nga kosti. Se nuk të shion një pica të? Pa tjetër që të shion, kush tha? Unë nuk thash që nuk të shion. Madje shumë e shishme. Do njëherë edhe prishim rregullin. Prit pritja pa të lugën e madhe. Problemi është që unë e prish shumë keq rregullin. Unë nuk ha një fetë e dy. Katerina, je edhe në fillim, sa ke lindur, plus që çuni ka nevojë për qumësht. Oh, zoti më. Edhe nuk rekomandohet dieta në fakt. Unë po prandaj s'po mbajon se unë kur në të parin mbajta dietë për 30 ditë humba, mban më ndar për. E atë surprizova atëre. Se ka qenë pushim e vere. Ika 70 kg erdhe 60. Kështu që mund t'ia dal, po kur të vi momenti. Për momentin nuk mbaj dot regjim ushqimor aq të rrept. Shiko sa mirë kjo me këtë salcën e trash. Po mendimin e kujt? Mendimin e kujt? Po, edhe këshillat e zonjës. Mendimin e zonjës Vjoll. E tenxheres, po e tenxhera. Po, nuk ishte ti zonja Vjoll, sa prandaj të duam në këtë në guzhi. Nuk vi dot vetëm unë. Tani, erës tjetër. Ja themi dhe zonjave që ta përsosin akoma më të shumë. Kjo do hequr këtej. Para se t'i hedhim në tenxhere, veproni kështu, merrni edhe salcën e sojës, edhe reçelin dhe kalojini në këtë, në të njëjtin blender që përdorëm për të bërë atë bashkimin e vezës me... Po, nuk doni copa, që ka reçeli copa. Bravo, nuk i doni. Sepse, asëll, ashtu duhet. Ta vëmë aty? Po. E vëmë. Që dyja recetat të si gelatin. Unë do t'i jap edhe njëherë me shkrim të dyja recetat, sepse jemi drejt fundit, atëherë lexojmë për të parën me pulj që sapo përfundoi me një shije aziatike shumë të mirë.
do të jenë këta përbërësit që do t'ju duhen. Pra, kemi 2 lukë gjele vajulliri, 6 kofsha pule, 4 lukë gjele reçel kajsie, 3 lukë gjele salsoje, 250 ml uj dhe krip. Ndërsa receta 2, që është pancake me boronica dhe gjiz, u përgatit me 120 gram gjiz pa krip, 2 vez, 2 lukë gjele qumësht, 1 lukë gjele gjalp të shkrir ose përdor një margarin si ne për më shumë shije me vitam, 1 lukë gjele mjalt, 120 gram mjell, pra rreth 1 kup, 1 lukë gjysëm qaj fryrës ëmbëlsirash dhe boronica për shumë shije. O, që po bëjnë vajzat? Ne po e servirim, Katerina. O, bo, bo. Me mjalt mund të serviret me reçel, me qëfar të doni ju. Qëfar të keni, me copa të kolate. Me mjalt, shumë mirë, edhe unë ashtu the me mjalt. Ha, tani si bëhet në këtë rast? Edhe buqësia që ka është fantastike. Si ti të shikosh, të tjerët, kur ti... Katerina, këto janë pa sheqer, mund të konsumosh nga këto. Pra. Pra ndaj hodha pak mjalt unë aty edhe kam boronicën, kanë atë gjizën që është plot me proteina. Shumë, shumë mirë. Në një temperaturë mesatare duhen pjekur, ose pak mbi mesataren, që mos të bën edhe nga brënda, dal nga dal. Mirë, unë një në shtëpi e dy këtu, s'më lënë të ha. Në shtëpi është mamaja ime. Në rastet kur ha pizza, nuk janë shpesh, ju betohem, e fundit kështë e që në gusht, par dje ishte tjetra, më pa njerë sa si ti do e hash këta mua, po si do ju mbush, si do biesh nga pesha kështu, kështu lutem e thashonë, për mua shumë rëndësishme gjithashtu i thasht jeme lumëtur, kështu që më lërë të shioj. Faleminderit shumë për recetat dhe ofertat. Faleminderit ju dhe ishte kënaqësisht si gjithmonë të jem me zonjën Vjosa dhe me Katerinën këtu. Vazhdoni me telefonatat. Mirë se të vish prap, sigurisht, me telefonatat ju nga ana tjetër në 069-944-2425 për të bërë blerje të mençura këto ditë se qënka në super ofertë produktet që ne solëm në përdorim. Ika, po ju lë, zonja Vjollca, takojmë nesër. Mirupafshim. Mirupafshim.